Atë çka tha Blerimi edhe atë çka tha ti. Te Blerimi te rasti i Italisë ose krahasimi është që tha që 1.7 vjet është mesatarja që ndërrohet qeveria. Te na problemi po është që as qeveria s'po me ndrru. As me kriju partia e parë shumicën me qeverisë, e as parti tjera me ndrru, me bo rotacion qeveritar. Do me thonë, na jena në bllokad, nuk jena ndryshim qeverive, na po bllokohemi. Që është problemi? Po, tek brenga jote që e ke nisë, që du më thera që sot e. Së shumë breng, se unë kam ditur ta nisë edhe një 50 herë me. Që sa tha e ke nisë, 11 a 12? Jo, kjo 12. 12, 12 jemi kemi shkuar te banka rezervë. Po, nuk është breng, sinqerisht se ka, për shembull, ti e ke nisë emisionin 12 herë. Dikush ka dalë gati 10 herë me provu apo zgjedhjet kryekuvendore dhe s'ka mujtë më zgjedh. Që ajo po thu ma keq është? Po, besoj që është ma keq. Po. Edhe është një lojë që e pandeshme për bindjen time që po i bëhet Albulena Haxhiut, nashta edhe me vetë dëshirën e saj. Nga kush? Nga partia vet? Nga partia vet, po nashta edhe nga vetë dëshirën. Më fal, ky kolega zotnia pedhim, ata Vetëvendosja s'pedhimin. Ka ro viktim zonja Haxhiu e Vetëvendosjes për keq përdorin. Po më dhimet edhe mu shumë, shumë tepër. Në rregull, se s'dhej me ty dikush që del bën hajgare me 100 vota edhe nuk dihet. Një gruaja, po jo, në thash që ka mujt me kanë me vetë dëshirë, po si do qoftë. Unë po them që edhe nëse ata nuk e bëjnë për atë arsye, për mendimin tim kjo është.